Mbrëma dhe mirë se erdhët, jemi në Newsline, unë jam Vjol Gjafaj, do t'jemi bashkë në dhim, njësë sot sesion i ri parlamentar, sa ansa pritet e njësë nga qasi në qasë, do t'kem në një lidhje të drejt për drejt në studion kolege në Sion Ekonomi, pikërish nga parlamenti për të në dhënë disa detaje për sa i përket agendës se ansa së sotme, por edhe të tjera detaje për sesionin e ri parlamentar. Siona. Në sesiona më dëgjon? Fillimisht për të thënë diçka për sa i përket agjendës së seancës së sotme, çfarë pritet të diskutohet, kush do të jetë prezant, po ashtu edhe ndonëse kemi për të shtuar diçka edhe për këtë sesion të ri parlamentar. Kjo është një seancë inauguruese dhe si e tillë është ceremoniale, e karakterit ceremonial, zakonisht nuk ka patur votime, por sot ka një përjashtim. Së pari ka ardhur në Parlament Presidenti i Republikës Bajram Begaj, i cili ka zgjedhur që këtë vit si asnjëherë tjetër në një sesion parlamentar të marrë pjesë fizikisht dhe të marrë një fjalë duke u drejtuar fotores së parlamentit, por që një gjë e tillë është deklaruar e palejuar nga ana e opozitës, që deklarohet apo zotohet që sërish edhe sot të bëj skenarin bllokues, duke mos lejuar zhvillime normale parlamentare. Mihadë Presidenti i Republikës ka ardhur, është aktualisht në loxhën e Kuvendit dhe po ashtu disa ambasadorë kanë ardhur për ndjekur këtë punime për të nënvizuar këtu ambasadorin britanik dhe zëvendës ambasadorin gjerman, se li të rëndësishme të diplomatike në vënd që kanë ardhur për dënë mesaj. Mesaj që kanë përcjellë dhe gjatë paradites ku kërkoj normalitet parlamentar dhe bashkëpunim me spalve. Ndërsa sa i takon votimit, pasi të kemi kaluar momentin flet apo nuk flet presidenti, lejohet apo jo presidenti Republikës të marë fjallën, do të duhet të shohim disa votime më rëndësi që kanë të bëjnë me ndryshimet në qeveri. Kryeministri ka bërë dy manovra duke larguar nga qeveria Elba Margaritin, duke krijuar një ministri të veçantë për ekonominë, kulturën dhe inovacionin, besuar për këtë post Blendi Gonxha dhe për të shkurtuar portofolin Ervin Metës nga ministri për ekonominë dhe financa, tashmë thjesht një ministër për financa. Këto ndryshime do duhet të vot besohet në qeveri pas dekretimit që i ka bërë presidenti i Republikës. Po ashtu do të vot besohet dhe Adea Pirdeni, që është një ministri e re që krijohet, ministri pa portofol ose ministri shteti për administratën publike dhe kund antikorrupsionin. Edhe këtë do të marrë votë besimin e parlamentit, ndërkohë që do të betohet edhe deputeti më i ri i Kuvendit Plare Ndreca që zvëndëson Arben Ahmetajn, i cili prej 6 muajsh ju shmang edhe drejtësis edhe parlamentit dhe 6 muaj munges parsye do t'i kushtojnë mandatin. Me gjithë këtë, ajo që presi me interes është për të parë pak si do të shkoj qasja opozitës në sytë ambasadorve edhe në sytë presidentit. Pasi mos lejimi i kundështare politikë për të folë është një gjë, dhe mos lejimi presidentit Republikës të ushtroj një kompetencë kushtetuese të njeriu dhe një posti që përfaqëson një unitet kombëtar, është një gjë tjetër. Shohim deri ku shkon sot opozita dhe nëse prania ambasadorve është një arsye që do të bëjë një hap pas për të relaksuar sot marrëdhënien. Sa i takon sesionin parlamentar, është një sesion sfidues, pasi sfida më e madhe ngel konsensusin, një sër nismash me interes publik si amnistia penale për të liruar rreth 500 burgosur, apo reforma zgjedhore dhe korrektimi reformës në drejtësi, kërkojnë 84 vota, shtuar këtu edhe zgjedhje një avokatit të ri populli, që është një kërkes edhe bashkimit Europian dhe partnerve tanë Euroatlantik, janë sfidat të parlamentit. Me gjitha të do të ketë konsensus të gjerë, apo do të ketë konsensus ndër personal, pra negociat të Partisë Socialiste me individ veçan për të bashkuar votat, kjo ngelet për të parë, por konsensus i gjerë, si që duket, është ende i pamundur dhe asgjë nuk ka ndryshuar nga sesionin shkuar. Ndërkohë, Siona, për të kthyer edhe një herë te prezenca në parlament, deputetët e opozitës kanë ardhur si nga grupi i Ri Themelimit, po ashtu edhe nga grupi i Partisë Demokratike Zyrtare. Kam parë deputet të Ri Themelimit dhe të grupimit zyrtar Berisha Bardhi që të vinë, sigurisht Sali Berisha do të ndjekë të nga ekrani, ishte herë e parë që ai në sesion parlamentar nuk i lejohet të vinë në parlament, sepse është në arrest shtëpie, pra të që ne kemi transmetuar prej muaj tashmë, ndërkohë që ende nuk kam parë, por ndoshta mund të kenë hyrë tani pasi lejohet, nuk lejohet që të shohim sallën plenare, nuk kam parë deputet të grupimit të Bashës apo të asaj që i quajmë PD-ja zyrtare. Por do duhet ta shohim nga momentin moment nëse ata kanë ardhur apo jo. E sigurt është që ata që janë të motivuar për të bërë rëmujën kanë ardhur dhe me që komunikohen në të momente që po flasim kanë mbritur dhe deputet grupimit të Bashës, por rolin e gjithë se cili do ta shohim. Do ta shohim çfarë ndikimi kanë thirrjet ambasadorëve, çfarë ndikimi ka edhe prania e presidentit të Republikës, pasi presidenti i Republikës, grupi zyrtar opozitar i është drejtuar me thirrjen për të mos dekretuar ligjin për komisionet hetimore.
dhe nëse duan që presidenti dëgjojë, të paktën duhet lejon presidentin e Republikës të dëgjohet. Dhe do duhet parar edhe mesazhi presidentit të Republikës, i cili her pas here është akuzuar se nuk ka ndërhyrë në krizën parlamentare apo nuk ka marrë një rol përbashkues. Të shohim çfarë ka sot për të thënë presidenti, e shoqërohet këtu nga këshilltarët e tij me eksperiencë në fushën ligjore dhe në fushën zgjedhore. Por do të shohim nëse do të ketë mundësin të flasë në seancën plenare dhe deri ku shkon agresioni i opozitës. Aktualisht që po flasim, mbas shpinës time nuk ka ndodhur ende grumbullimi masiv i karrigeve që kemi parë në herë të shkuara, pra që Flamurnoka vinte, merte karrige, bllokonte foltoren, apo gardistët ndanin në tre pjesë të mos kishte përplasje mes qeverisë, majorancës dhe opozitës. Kjo gjys aktualisht nuk ka ndodhur ende. Nuk dinë se ka ndikuar prania ambasadorëve, prania e presidentit apo edhe fakti që nga kjo javë tutje çdo deputet që merr të tilla masa po themi përshkallëzuese dhe bllokuese, ndëshkimi nuk e ka të lehtë. E ka një muaj deri në dy muaj, çfarë thot për jashtim nga jeta aktive politike. Dhe njëkohësisht edhe për opozitarët është e rëndësishme që do të jenë edhe pa rrogë dhe pa pagë ato muaj që përjashtohen. Për dikë mund mos jetë e rëndësishme, për disa të tjerë mund jetë e rëndësishme. Për sa kohë deklarojnë sigurimin kryesor të ardhurave të tyre, deklarojnë pagën që marrin si deputet Kuvendit të Shqipërisë. Zona, faleminderit për këtë lidhje të parë. Ishim me Sion Akonomi në një lidhje të drejtë për drejtë nga parlamenti. Ende nuk ka nisur seanca. Pritet të shohim se çfarë do të ndodhë në këtë seancë së sotme, ku presidenti i Republikës, zoti Bajram Begaj, do të mbajë një fjalë. Ndërkohë, për sa i përket thirrjes që kanë ardhur nga thirrjeve që kanë ardhur nga ambasadorët ditën e sotme, ka qenë ambasadori i Bashkimit Evropian dhe ai i Gjermanisë që kanë kërkuar nga politika në nisje të këtij sesioni parlamentar që të punojnë së bashku në një parlament funksional për agendën e integrimit evropian të vendit. Nën paralajmërimet që asgjë në parlament nuk do të ndryshoj, por sërish do tjetë në mbështetjen e tymit dhe kaosit, faktori huaj në vend, kërkon në rikthim të parlamentit në arenë diskutimi. E ndikuar kjo edhe nga synimi për integrimin e vendit në bashkimin evropian, apo bërje reformave që kërkon konsensus, si që është ajo zgjedhore, për të cilën më në fund ka rinisur diskutimi. Të gjitha forcat politike duhet të punojnë së bashku për agjendën e integrimit të vendit në bashkimin evropian, duke reflektuar vullnetin e fortë të qytetarëve shqiptar për t'u antarësuar në BE. Më i drejtë për drejtë ishte ambasadori gjerman në mesazhin e tij. Karl Bergner thot se parlamenti duhet t'i kushtohet diskutimit në mënyrë konstruktive të ideve politike. Kam respekt të madh për rolin e parlamentit si një institucion i domosdoshëm në një demokraci dhe gjithashtu për ata deputet që punojnë fort për të fituar shumicën për propozimet e tyre në komisione dhe në seanca plenare në kuvend. Me të drejtë, qytetarët presin që parlamenti të jetë një forum ku diskutohen ide të ndryshme politike në mënyrë konstruktive dhe me respekt. Unë besoj se parlamenti i qëndron kësaj përgjegjësie. Këto mesazhe në nisje të sesionit parlamentar janë të përsëritura nga faktorin ndërkombëtar në vend. Ata edhe më parë kanë kërkuar gjetjen e gjuhës së përbashkët dhe kthimit të parlamentit në normalitet. Opozita është vendosur të vijojë bllokimin e parlamentit, ndërsa majoranca nuk ka ndryshuar në raport me kërkesat për ngritjen e disa komisioneve hetimore. As reforma zgjedhore për të cilën pritet shpejt të mblidhet komisioni, nuk duket se si e ndryshim tek dy grupimet të Berishës e Bardhit. Ne do të përcjellim të tjera zhvillime të ditës, ndërsa presim dhe nisjen e seancës plenare në këtë sesion të ri. Është hapur ankandi fotovoltaik hibrid 300 MW për prodhimin e energjisë gjelbër. Ishte zëvendës kryeministra Belinda Balluku, e cila ka theksuar se ofertat do të priten deri në datën 17 maj. Ankandi hibride për prodhimin e energjisë janë ato procedura ku shteti ofron blerjen e energjisë që prodhohet për 15 vite. Hapet ankandi fotovoltaik hibrid 300 MW për prodhimin e energjisë gjelbër në Shqipëri. Zëvendës kryeministrja Belinda Balluku, njëherë është ministra e infrastrukturës dhe energjisë, tha se afati për pritjen e ofertave do të jetë deri në 17 maj. Ankandi fotovoltaik hibrid parashikon që energjia të prodhohet nga kompani private dhe të blihet nga shteti për 15 vite në këtë procedurë. Quhet dita e parë, pra dita e lançimit, e cila do të zgjasë deri në 10 korrik.
10 korrik do t'jetë afati përfundimtar i daljes së fituesve të kësaj gare që nisë sot. Gjithashtu, ju duhet keni parasysh që të gjithë ofertuesit do të kenë kohë deri në 17 maj për parashitjen e ofertave teknike dhe atyre financiare. Në garë mund të marrin pjesë edhe bashkime kompanish. Zëvendës kryeministria paralajmëroi se nuk do të ketë shtyrje të afatit për garën e hapur. Kapaciteti minimal i ofruar do të jetë 10 megavator, ndërkohë që kapaciteti maksimal i ofruar do të jetë 100 megavator. Duke i dhënë kështu mundësi që pjesë e këtij ankandi të jenë minimalisht 3 entitete. Pra duke qënë se në total ne do të kemi 300 megavator të cilat duhet të jenë të disponushme për blerje nga shteti shqiptar. Çmimi maksimal i pranushëm në këtë garë do të jetë 59.97 euro për megavator. Ankandet fotovoltaike janë një hap në rrugën e Shqipërisë si një eksportuese neto energjisë deri në vitin 2030. Qeveria shqiptare ka parashikim optimist për recurinë ekonomike për periudhën 2024-2026. Turizmi dhe ndërtimi përcaktohen si dy nga shtyllat kryesore të cilat do të nxisin rritjen ekonomike, e cila për këtë vit vlerësohet të arrijë në vlerën 3.7%. Inflacioni pritet të kthehet në objektiv, por Banka e Shqipërisë pritet të rrisë sërish normën e interesit. Pavarësisht sfidave dhe krizës së çmimeve, qeveria shqiptare ka pritshmëri optimiste për ecurinë ekonomike të vendit. Në programin ekonomik afatmesëm parashikohet që rritja ekonomike do të jetë 3.7% për vitin 2024. Impakt kryesor në këtë ecurinë mendohet se do të jap sektori i turizmit, pasi gjatë këtij viti operatorët turistik presin 13 deri në 15 milion turist, si dhe sektori i ndërtimit. Shitja e pasurive tek të huajt po vijon që të ketë shifra rekord në vend. Ndërkohë, më optimist mbetet parashikimi gjatë periudës afatmesme 2024-2026, ku rritja ekonomike pritet të qëndrojë afër 3.9%, e gjeneruar kryesisht nga kërkesa e brendshme, konsumi privat si dhe nga investimet. Turizmi dhe shërbimet parashikohet që të nxisin edhe punësimin në vend, duke pësuar një rritje me 0.3% në vit gjatë periudës afatmesme. Në programin ekonomik theksohet se inflacioni pritet që të kthehet në objektiv gjatë këtij viti, por Banka Qendrore do të ndërmarrë përsëri një rritje të normës bazë të interesit. Presionet inflacioniste kanë rezultuar në rënje gjatë vitit 2023, të udhëhequra nga ngadalësimi i inflacionit të çmimeve të ushqimeve dhe rënja e çmimit të lëndëve energjetike në tregjet ndërkombëtare. Rol vlerësohet se ka pasur edhe mbi çmimi fort i kursit të këmbimit të lekut ndaj monedave kryesore ndërkombëtare, i cili ndihmoi në zbutjen e presioneve të huaja inflacioniste në çmimet finale në vend. Vlerësimet e qeverisë për ecurinë ekonomike mbeten më optimiste se ato të bëra nga Banka Botërore, e cila pret një rritje ekonomike prej 3.2% për këtë vit, dhe Fondi Monetar Ndërkombëtar, i cili parashikon që ekonomia shqiptare do të ketë një rritje me 3.3%. Inteligjenca artificiale rrezikon gati gjysmën e vendeve të punës, sipas Fondit Monetar Ndërkombëtar. Avancimi i teknologjisë do të zhvendësojë punën njerëzore në shumë poste, ndërsa në të tjerat inteligjenca artificiale do të lehtësojë dhe do të shpejtojë shërbimin duke ndihmuar njerëzit. Inteligjenca artificiale do të prej gati 20% të gjitha vendeve të punës, konstatim ky që vjen nga Fondi Monetar Ndërkombëtar, teksa në një analizë të publikuar theksohet se do të jetë një faktor që do të ndikojë ndjeshëm edhe në pabarazinë gjinore. Drejtoresha e Fondit Monetar Ndërkombëtar, Kristalina Georgieva, tha se politikanët duhet të adresojnë shqetësimet për të parandaluar teknologjinë nga nxitja e mëtejshme e tensioneve sociale. Përhapja e inteligjencës artificiale. Shkëputemi për të shkuar drejt për drejt në salën e parlamentit, ka nisur seanca nga pamjet të transmituara duke që është sërish një situatë tensionuar. Deputetët e rithemelimit i kanë zaptuar sërish foltoren e kuvendit dhe normalisht nuk po lejojnë zhvillimin normal të seancës. Se ndjekim.
Ju ftoj të gjithëve të nderojmë himnin e flamurit. Në rend të ditës kemi hapjen e punimeve sesionit të 6 të legislaturës së 10, miratimi i proces verbalit seancës plenare datë 21.12.2023, njoftime, miratimi dekretit të presidentit të Republikës numër 9 datë 12.2.24 për shkarkim ministri, miratimi dekretit të presidentit të Republikës së Shqipërisë nr. 10 datë 12.2.24 për shkarkim ministri, miratimi dekretit presidentit të Republikës së Shqipërisë nr. 11 datë 12.2.24 për emrim ministri, miratimi dekretit presidentit të Republikës së Shqipërisë nr. 12 datë 12.2.24 për emrim ministri. Nderuar deputet, ju lutem, zini vendet. Në emër të qytetarëve, medias që është prezent, por edhe tuajin, është në nderin e këtij kuvendi. Zini vendet edhe të mirpresim presidentin e Republikës që do i drejtohet me një mesazh parlamentit me rastin e fillimit sesionit të ri parlamentar. Pa tjetër do dali dhe garda, uluni në përvënde, uluni, ju lutem, uluni në përvënde. Qytetarët presin shumë nga ne, zini vëndet që të ftoj presidentin e Republikës. Edhe njerë, zoti Bardi, pa tjetër, uluni ju në përvënde, edhe garda do marri vëndin e saj. Edhe njëherë, ju bëj thirrje, miqësisht, në emër të gjithë atyre qytetarëve që po na ndjekin, media gjithashtu, të mirpresin presidentin e Republikës në fjalën që i adresohet. Garda do të lëviz apo ju të zini vendet tuaja. Zini vendet tuaja, ju lutem. Zini vendet tuaja, nderuar deputet. Edhe njëherë, zini vendet, nderuar deputet. Edhe njëherë, patjetër. Pasi të uleni ju në vendin tuaj, edhe garda do lëviz. Zini vendet tuaja, ju lutem. Patjetër. Atëre të kërkoj të ulesh në vendin tënd, ju dhe kolegët tuaj, garda do dali jashtë dhe ne do mirpresim presidentin e Republikës. Ju lutem,
Funksionimi normal fillon nga secili prej nesh. Funksionimi normal fillon me ju, zoti Bardhi, që tani duhet ishit pranë vendit tuaj dhe jo në foltoren e kuvendit. Uluni, uluni pranë vendit tuaj, zoti, zoti Bardhi, ju lutem. Në nderim të gjithë qytetarëve që po na ndjekin, ju kërkoj, ju lutem, uluni në vendin tuaj, uluni në vendin tuaj dhe garda do dali për jashta. Zini të gjithë vendin tuaj, se i ke kaq të vështirë t'ulesh në vendin tënd, ulu në vendin tënd. Po pra po, vën kandidat për BE me kryetar grupi që kërkon të destabilizoj kuvendin. Ju lutem, ju lutem. Ulu në vend, ulu në vend, ulu në vend. Ja, ja ku shjeni ju. Ulu në vend. Ju lutem, ju bëj thirrje edhe një herë. Atëherë, nderuar deputet, ju të rregj vëmendjen, ju të rregj vëmendjen, ju që jeni në këmbë, të zini vendet tuaja në bastoneni 64, ju të rregj vëmendjen. Zini vendet tuaja, edhe një herë për herë të fundit. I kam bërë të gjitha përpjekjet dhe do vazhdoj të bëj gjitha përpjekjet. Në respekt të rregullores, patjetër. Në respekt të rregullores kuvendit. Ju lutem, ju lutem. Ju lutem, uluni në vend, zini vendet tuaja. Uluni si gjithë kolegët e tjerë, si gjithë kolegët e tjerë, uluni zini vendet tuaj. Ulu, ulu zini vendet tuaj, të mikpresim presidentin e Republikës. Tjetër. Në emër të dialogut politik kërkoj tulesh. Kërkoj tulesh edhe të vijojmë. Atëherë jo turpin e shohin gjithë qytetarët se ku është. Atëherë ju nuk lejoni dhe nuk dëshironi që qytetarët të dëgjojnë presidentin e Republikës t'i adresohet nga foltorja e kuvendit. Atëre do vazhdoj. Vazhdoj, do vazhdoj edhe një herë t'ju bëj thirrje, ju lutem. Dakord, ju bllokoni. Edhe një herë. Edhe një herë, patjetër. Me njerëz që din të dëgjojnë dhe din të veprojnë konform rregullave, patjetër. Atëre ndjes presidentit të Republikës që për shkak të opozitës pa mundësohet që qytetarët të ndjekin fjallën e ti nga foltoria e kuvendit. Vijoj me çështje si pas rendit ditës. Miratimi i proces verbalit seancës plenare datë 21.12.2023. Proces verbalin e keni marrë në rrugë elektronike, ka ndonjë vërejtje? Nuk kam, miratohet. Kalojmë tek njoftimet, ju njoftoj se në kuvend janë depozituar nga Këshilli i Ministrave 7 projekt ligje, një akt normativ, një projekt ligj nisë në deputeti. Të gjitha këto dokumente i gjeni të publikuara edhe në faqen e kuvendit në internet. Ju njoftoj se me datë 11 janar 2024 u mblodh konferenca e kryetarëve e cila miratoi programin e punës për periudhën 15 janar 23 shkurt 2024. Kalendarin e punimeve të kuvendit për periudhën 15 janar 2 shkurt 2024, si dhe kalendarin e kontrollit parlamentar të kuvendit. Ju njoftoj se me shkresë numër
6154 fraksion 1 datë 11/2024 të sekretarit përgjithshëm të kryeministrisë është kërkuar të rreqja e projektligjit për disa shtesa dhe ndryshime në ligjin nr. 16/2018 për diasporën. Ju njoftoj se në kuvend është depozituar kërkesa me numër protokollin 150 fraksion 1 datë 15/2024 e kryetarit grupit parlamentar për ndryshimin e rendit ditës së seancës së sotme plenare datë 15/2024, ku kërkojmë që dështohet në rendin e ditës për miratimin e dekretit numër 13 datë 15/2024 për emrim ministri. Në bazë të nenit 49.3 regullorës kuvendit, propozuesit diskuton jo më shumë se 3 minuta dhe kanë të drejtën të diskutojnë një folës pro dhe një folës kundër. Kush është dakord me ndryshimin e rendit ditës? 72 pro, asnjë kundër, asnjë abstenim, miratohet. Ju njoftoj se nga KQZ-ja është depozituar në kuvend vendimi për dhënien e mandatit të deputetit kandidatit të listës shumëemrore të Partisë Socialiste të Shqipërisë Qarku Tiranë, zoti Taren Dreca, pas krijimit të vakancës në kuvend nga mbarimi përpara fatit kushtetues të mandatit të deputetit zotit Arben Ametaj. Sot në mbështetje të nenit 13 të rregullores është mbledhur Këshilli për rregulloren mandatet dhe imunitetin për të verifikuar mandatin e deputetëve të zgjedhur nga KQZ-ja. Këshilli i rregulloreve rezultoi se nuk ka asnjë pa përputhshmëri me ligjin dhe kandidati për deputet zoti Taren Dreca është ftuar për të bërë betimin dhe për të marrë mandatin në këtë seancë. Në mbështetje të nenit 72 të kushtetutës dhe nenit 4.1 të rregullores kuvendit, zoti Dreca jeni ftuar për të bërë betimin. Do të ngriheni në këmbë dhe do të deklaroni betohem pasi unë të lexoj tekstin e betimit. Betohem në nderin tim se do të kryej me ndërgjegje detyrën si deputeti i popullit në kuvend. Do të përfaqësoj drejtësisht popullin, do të bindem kushtetutës dhe ligjeve. Do të mbroj lirinë e pavarësinë e Shqipërisë. Do të respektoj dhe do të mbroj të drejtat dhe liritë e shtetasve dhe do të punoj me të gjitha fuqitë e mia për përparimin e adheut dhe mirëqenien e popullit tim. Beton. Suksese, zotin Deca. Vazdojmë me rendin e ditës. Miratimi i dekretit të Presidentit të Republikës Shqipërisë nr. 9 datë 12/2024 për shkarkim ministri. Ju lutem bëheni gati për votim, atëherë hapim procesin e votimit për prezencën. 72 kanë votuar se janë prezencë. Vazdojmë me votimin e akteve, projekt vendim për miratimin e dekretit të Presidentit të Republikës Shqipërisë nr. 9 datë 12/2024 për shkarkim ministri. Zonja Elva Margariti, ministër i Kulturës, shkarkohet nga kjo detyrë. Kush është dakord? 73. Asnjë kundër, asnjë abstenim. Projekt vendimi miratohet. Projekt vendim për miratimin e dekretit të Presidentit të Republikës Shqipërisë nr. 10 datë 12/2024 për shkarkim ministri. Zoti Ervin Mete, ministri i Financave dhe Ekonomisë, shkarkohet nga kjo detyrë. Kjo akt kërkon shumicë absolute votash për miratim. 72 pro, asnjë abstenim, asnjë kundër. Vazdojmë me projekt vendimin për miratimin e dekretit të Presidentit të Republikës Shqipërisë nr. 11 datë 12/2024 për emrim ministri, zoti Ervin Mete emërohet ministri i Financave. Hedhim në votim. 73 pro, asnjë kundër, asnjë abstenim, miratohet. Vazdojmë me projekt vendimin për miratim të dekretit të Presidentit të Republikës Shqipërisë nr. 12 datë 12/2024 për emrim ministri, zoti Blendi Gonxhi emërohet ministri i Ekonomisë, Kulturës dhe Inovacionit. Ky akt kërkon shumicë absolute votash për 73 pro, asnjë kundër, asnjë abstenim, miratohet. Vazdojmë me projekt vendim për miratim të dekretit të Presidentit të Republikës Shqipërisë nr. 13 datë 15/2024 për emrim ministri. Zonja Adea Pirdeni emërohet ministër i Shtetit për Administratën Publike dhe Antikorrupsionit. Kush është pro? 73 pro, asnjë kundër, asnjë abstenim, projekt vendimi miratohet.
Këtu seanca mbyllet, seanca e radhës dhe njoftore. Është mbyllur edhe kjo seancë plenare, ashtu si kundër dhe kishin lajmëruar deputetët e foltores, nuk kanë bërë të mundur që kjo seancë sot me të zhvillohet normalisht, por pasoj as presidenti i Republikës nuk arriti të mbaj fjallën e ti që dhe adreson të pikërisht të palve politike në sale. Si unë ekonomin e kam edhe një herë, ndërkohë që vazhdojmë të qëndrojmë pamje të drejt për drejta nga sala e parlamentit, pra janë deputetët të majorancës të cilët po përshëndeten me dy ministrat e rinj, të cilët të votuan në salën e parlamentit vetëm pak çaste më parë me 73 vota pro, ndërkohë Sion Akonomi do na japi disa detaje nga ajo se çfarë ndodhi në salën e parlamentit që përpasoi bëri të mundur që presidenti i Republikës të mos marrë dot fjalën dhe seanca të mos zhvillohet as ditën e sotme në kushte normale, siç e pam. Deputetët e foltores ishin pozicionuar edhe njëherë rreth foltores së parlamentit duke mos lejuar pra që seancat zhvillohen normalisht, kishin përdorur dhe zhurmues. E Siona, çfarë ndodhi më me detaje duke qenë se ti arrije të dëgjoje edhe deputetët e opozitës që flisnin pa mikrofon? Në fakt, seanca ishte më e përmbajtur sa u takon në mjeteve që përdori opozita për të bllokuar foltoren. Nuk pam karriget që i hidheshin mbi foltoren, nuk pam flakadan, nuk pam kapsola, por një zgjidhje inovative, po i quaj, me që miratua dhe një ministri për inovacion. Një inovacion nga ana opozita ishte përdorimi një pajisje zhurmuese që ngjante si një bilbil masiv, që ka bënte thuese të pa mundur të dëgjohej nga ana deputetëve çfarë po thuaj. Dhe në përfundim, çfarë është më kryesorja, në sy të disa ambasadorëve të rëndësishëm në vend, presidenti i Republikës nuk u lejua të merrte fjalën dhe të shprehej përpara deputetëve në këtë sesion hapës parlamentar për dhënë një mesazh në emër të popullit si figura përbashkuese dhe mbipalët që është. Presidenti i Republikës ishte i njohur për këtë klim dhe për mos tërheqjen e opozitës, ndaj ai nuk hyri asnjëherë në seancë plenare. Në sallën plenare hyn vetëm këshilltarët e tij dhe monitoruan situatën, ndërkohë që presidenti i Republikës qëndroi në zyrën që ka kryetaria e kuvendit këtu në këtë parlament, pra në këtë institucion, në këtë godin, dhe mandej priti me durim që thirrjet e zonjës Nikolla, që deputetët e opozitës të rrugëshin në vend dhe të lejohet të fliste presidenti i Republikës, të dëgjoheshin. Por këto thirrje nuk u aplikuan dhe nuk u zbatuan. Gazmend Bardhi ishte zëri më i fortë shoqëruar me flamurnokën, që i kërkonte kryetares kuvendit të largohej garda Republikës nga sala plenare dhe të zhvillohej një seancë normale. Kryetaria kuvendit i tha se do të lejohej që garda të largohej vetëm kur opozitarët uleshin në përvend. Një gjë e tillë nuk ndodhi. Presidenti i Republikës pas disa minuta shpritje u largua. Në momentin që presidenti i Republikës po kalonte në një korridor nga cilët mund të shikohet nga sala plenare, Gazmend Bardhi u drejtua me ton të lartë, duke i drejtuar gishtin, duke thënë të kesh turp. Por presidenti i Republikës u largua dhe siç është njoftuar, do ta mbaj fjalën e tij që kishte ndërmend ta mbante në parlament, do ta mbaj në orën 18 në zyrën e tij në presidencë. Ndërsa parlamenti vazhdoi me rendin e ditës duke miratuar ndryshimet në qeveri. Votimi u bë me karton dhe jo me elektronik, çfarë u bë e pa kuptueshme qartë numërimi i votave që kishte Partia Socialiste, por kryetaria e kuvendit që duke që kishte bërë llogaritë përpara kësaj seance, tha se u votuan me 73 vota pro, si largimi i Elva Margaritit nga qeveria, si ardhen në qeveria Bledi Gonxha si ministër për ekonomin, kulturën dhe inovacionet, e po ashtu dhe ardhja e Adea Pirdenit si ministër shteti për antikorrupsionin dhe administratën publike. Njëkohësisht u përgjysmua dhe portofoli ministror Ervin Metes, duke ngelur thjesht ministër financash dhe duke ju hequr kompetenca si ministër ekonomie. Dhe në përfundim, edhe një element tjetër, po, u betua edhe deputeti më i ri i kuvendit, zoti Plaren Dreca, që zë mandatin ose zë vendin në Arben Ahmetat, i cili humbi mandatin pas 6 muajsh mungesë parësue në kuvend, pasi dihet prej kurrikut ai po i fshihet edhe parlamentit edhe drejtësisë njëkohësisht. Vetëm asjaro dhe njëherë, Gazmend Bardhi ju drejtua presidentit Republikës duke i thënë të kesh turp, pra të kishte presidenti. E kuptova mirë.
Po, në këtë rast, sipas Vezmend Bardhit, presidenti i Republikës duhet kishte turp që u bë pjesë të skenarit, sipas tij skenar të qeverisë, ndërsa ata i kishin bëthirë presidentin e Republikës të mos vinte dhe të ofronte disa veprime konkrete për të bërë të kushtetutën një ndërtohur sipas tyre, edhe fakti që presidenti i Republikës duhet të mos dekretojë ligjin e ri për komisionet hetimore që opozita e kundërshton. Duhet vetëm të nëmbizoj një detaj që në sallë ishte kryeministri Rama, që nuk mori pjesë në asnjë prej replikave dhe ishte po ashtu edhe Lulzim Basha, i cili në shumicën e kohë 90% të kohës ishte i angazhuar në një telefonat të gjatë dhe nuk mori pjesë sigurisht në aksionin bllokues, as nuk pati ndonjë protagonizëm dhe po ashtu edhe deputetë të tjerë që atë mbështesin sigurisht që nuk u bashkuan aksionit opozitar dhe pjesë e bllokimit nuk u bën as aleatët, të cilët rrishin në rresht të fundit, kam këtu ndërmend PDU-n, kam ndërmend PBDN-n, kam ndërmend po ashtu edhe Partinë Republikane apo Agron Dukën që po ashtu ishin në fund seancës plenare dhe nuk patën po themi në asnjë protagonizëm të seancë. Esona, të falenderoj edhe njëherë, me Esona Konomin ishim në një tjetër lidhje të drejtë për drejtë nga parlamenti, ne do të kemi një shkëputje shumë të shkurtër dhe vetëm pas pak do të rikthehem sërish në studio për të bërë një analizë të gjithasaj se çfarë ndodhi në sallën e parlamentit vetëm pak çaste më parë, do të jemi me zotin Frok Shupi për ta analizuar. Jemi rikthyer drejt për drejt në studio dhe sekundër ju lajmërova, jam me zotin Frok Çupi për të bërë një analizë të asaj çka pam nga seanca plenare e mbrëmjes së sotme. Edhe kjo e sotmja ishte një seancë e cila nuk u arrit të zhvilloi, të çojë deri në fund, madje u bë e pamundur edhe që presidenti i Republikës të mbante një fjalë në parlament. Çupi, mirëmbrëma fillimisht. Mirëmbrëma. S'pam asgjë të re nga ky sesion i ri parlamentar. Do shta prisim një tjetër situat, njësur nga fakti edhe që presidenti i Republikës ishte aty dhe do të mbante një fjalë drejtuar palëve, po ashtu kishte prezencë edhe të ambasadorëve, pam ambasadorin e Gjermanisë dhe ambasadorin britanik të cilët ishin në sallë. Po, ju keni drejt, ishte, me dhe unë kam të njëjtin perceptim, ishte parashikuar që të ndahej një epokë, të vijeshin sot disa vija të kuqe, midis asaj që ka ndodhur të keqes që ka ndodhur dhe një viti që po vjen. Do me thënë, viti ri ose viti 2024 i sesionit parlamentar do të nënkupton të një epok të re parlamentare, do të nënkupton të një epok të re politike, një politik parlamentare dhe të partive politike në dobit vendit. Në dobit vendit drejt të bashkimit Europian, ishte parashikuar shumë sakt nga perëndimi që në sallë të ndodheshin ambasadorët e fuqive më të mëdha perëndimore, të cilët përfaqësojnë vërtet shtetet e tyre perëndimore dhe të cilat me siguri kanë ndërtuar një agjendë të caktuar pro të Shqipërisë, pro perëndimore, pro europiane, gjë që s'besoj se mund të ndalin këta. Ndërkohë, ishte parashikuar që në sensin e fuqisë së shtetit të ndodhej në parlament vetë kryetari shtetit, i cili padyshim nuk është asnjë palë, nuk është asnjë anë, dhe është sigurisht përfaqësuesi i kushtetutës së Republikës. Çfarë ndodhi? Besoj se kësaj radhe kanë ndodhur disa gjëra që të reja, do të thënë kanë ndodhur disa zhvillime të reja, zhvillime të reja për mendimin tim i lidhen me kuptimet që mori lëvizja e rithemelimit. Ajo mori një kuptim anti-europian, më shumë se sa anti-qeveritar. Po pra, e prisje këtë me Berishën i cili është i izoluar në shtëpi, pra që Berishizmit vazhdonte me të njëjtat nota? Shiko, kjo duk qartë, fare qartë, që e tër ajo lëvizje, e gjitha ajo akti rithemelimit, ishte zgjatimi i Berishës. Ishte njësoj si të jetë... Njëta skena. Njëta skena, si të ishte Berisha, si mos ishte. Ua thash, ndoshta, se vura, du më thënë, përëndimi kështë e vendosur që sot, viti 2024, të vazhdon të filon të pa Berish, i cilë është fenomeni më shkatrimtar që ka parë politika e Shqipërisë, dhe ndërko jeta njërzve në Shqipëri e ka njohur si gjën më shkatrimtare, më të dhunshme dhe më të frikshme që ka pasur kombi shqiptar në politikën e vetë. Por, kjo nuk u bë mundur për arsye se Berisha ka procesionaret e veta, ka zgjatimet e veta të cilet ju shikoni.
Me siguri, kjo gjë do t'jetë në të ardhmen, po e them pak para kohe, po në të ardhmen do jetë çështje e drejtësisë. Më shumë se sa çështje e politikës më. Politika merr një rrjedh krejt tjetër që e tërë kjo lëvizje, e tërë kjo lëvizje do të ratifikohet si një lëvizje e ndaluar për perëndimin, do me thënë me siguri që fuqit perëndimore rithemelimin do të konsiderojnë si një organizat të ndaluar politike në Shqipëri dhe në vendet e tyre, sigurisht do t'i vend dhe do t'a konsiderojnë edhe si një organizat atë minuse të demokracisë, por ndërkohë një për një të gjitha ta deputetet që shkaktojnë tërë këtë situatë, ne dim se kemi të tërat dhënat se në fundit gazetarë jemi janë prototipat të veprave të penale që kanë kryer në pushtetin e Berishës, në gjë që vazhdojnë të kryejnë. Ajo është farisht e krejt e veçanë, se herë ju të më fani, ishte se deputetë të rithemelimit, po e quim kështu, në panik tashmë, si me thënë shpërthyen si bombë dhe vran, ose si me thënë goditën majtas djathas lartë poshtë pa treguar pikën e kujdesit. Goditja kundër presidentit ishte goditja kundër kushtetutës. Bardhi u drejtuar presidentit, detaje që Esiona na e tregoi. Bardhi u drejtuar presidentit duke i thënë të dëvitur. Kjo dëshmon se këta tashmë nuk përfaqësohen asgjë më shumë përveç se një pjesë shumë të shëmtuar dhe shumë të ulët të njerëzimit. Do të thënë pjesën shumë të rrugës së njerëzimit. Por ajo çfarë më bën përshtypje dhe çfarë së bashku duhet ta themi është se presidenti i Republikës ka vendosur të flasë që nga zyra e vet. Gjë që 18, po. Në orën 18. Ky është një akt shumë interesant, është një akt që dëshmon para kombit shqiptar se më në fund në kushtet kaq evropianiste, kaq perëndimore që janë kryer Shqipërisë, presidenti i Republikës në fund është i detyruar të dëshmoj se parlamenti është i pushtuar. Ai nuk hyn dot në parlament. Mendoni që në parlamentin e Shqipërisë këta nuk lejojnë të hyjë kryetari i shtetit. Këta nuk lejojnë të vendosen autoriteti i kreut të shtetit. Këta nuk vendoset autoriteti i kushtetutës dhe kjo është shumë alarmante. Berisha ka arritur deri në pikën, do me thënë me gjithë korupcionin e ti, me gjithë parate korupcionit, me pasurin e ti, sa që sot ka marrë peng parlamentin. Do me thënë, sot ka pushtuar parlamentin. Sot parlamentin ishtë i pushtuar nga Berisha i cilë ishtë i burgosur. Ndërkohë që sot ka pasur një thirrje për ta kujtuar nga ambasadorët, nga ambasadori Bashkimit Evropian dhe ai Gjerman, që kanë bërë thirrje ulu në intryez, diskutoni, Shqipëria është në rrugën e saj të integrimit evropian, reformat janë të rëndësishme, ato duhet të realizohen, riktheni normalitetin në parlament, riktheni diskutimin, respektoni institucionat. Krete kundërta nga ju që kërkuar, besoj dodis. Kjo është e tërë ditës, keni të sakt, kjo që pas ditës, do më thënë është fuqit përëndimore, duke filluar nga Britania e Madhe, cila sigurisht që ka një rol, një pozitë, shumë të rëndësishme dhe realisht ka një dorë shumë të ngrohtë për kombin shqiptar në gjithë trevat ku jeton shqiptar. Dhe ka një kujdes shumë të madh kundër krimit, mos kundër krimit të Berishës dhe veglave të Berishës. Ka një kujdes shumë të madh. Po u ndalua në radhë par Britania dhe e tëra mlefi që ishte kundër perëndimit. Domethënë, e gjithë Europa ul në sallën e parlamentit me qëllim që të garantonte mbledhjen, grumbullimin e këtyre deputetëve për të nënshkruar dhe për të vazhduar rrugën europianiste të Shqipërisë, e cila, si thuash, koincidon të jetë tashmë në disa firma, në disa diskutimet përbashkëta në parlament dhe në miratimin e disa ligjeve që duhet të jenë të përbashkëta. Por fakti që këta nuk e pranojnë asë këtë gjë kaq të thjeshtë, mendoni se çfarë mund t'i bënin Shqipërisë dhe çfarë mund t'i bënin kombit shqiptar nëse do kishin gjëra të tjera më të mëdha. Do t'i bënin atë çfarë Berisha e ka bërë për 30 vjet dhe do ta bënin më keq se kaq. Është një çështje shumë alarmante se nëse këta do të kishin përfaqësim, në realisht ata do të përfaqësonin vërtet dhunë në popull, atëherë kjo do të ishte shumë alarmant. Por deri më tani këta përfaqësojnë realisht, përfaqësojnë dhunë në Partinë Demokratike, në Partinë e Sali Berishës, dhe gjë që dëshmon se është shumë e cekë pozita e tyre, është aq e cekë sa që nuk
dëshmojnë për aspirata të kombit shqiptar dhe të qytetarëve të Shqipërisë. Çupi, unë të falenderoj që isha me mua. Ne ndërkohë kemi ardhur edhe në fund të Newsline për sot. Si gjithmonë të tjera informacione do i gjeni në adresën tonë të internetit abc.news.al dhe në radio ABC në valet 105.9. Ndërkohë që kujtojmë, në orën 18 do të jeni me special report dhe për të kujtuar dhe një herë, Presidenti i Republikës ka njoftuar që pikërisht në orën 18 fjalën e tij, të cilën duhet ta mbante në sallën e parlamentit, i detyruar nga ajo çfarë ndodhi në sallën e parlamentit, ai do ta mbajë nga zyra e tij. Bashkëndajmë këtu. Në sallën e parlamentit, ai do ta mbajë nga zyra.